Kryeministër, fjala është për ju. Who could have thought Kush do ta mendonte that we would be here today që do të ishim këtu sot, opening all duke çelur clusters të gjithë grup kapitujt, until not long ago? Vetëm It pak was, kohë më parë. something that Ishte diçka seemed që impossible. dukej e pamundur And we were dhe at the point ishim to në pikën get used to ku pushbacks po mësoheshim and to punches in me our stomach. sprapsjet e But, me ato grushtet në I stomak, believe por that, unë besoj all the journey made se us i gjitha i rrugëtim na bëri më të fortë, made us na bëri more conscious about më të the vetëdijshëm big deal për of this process and të made us gjithë more mature. atë And here we natyrë are të jashtëzakonshme të gjithë këtij procesi dhe na bëri më të pjekur. in front of Ja ku jemi what, sot këtu, was still a dream only me atë a që bit more than a year ago, ishte vetëm ëndër, and now it has Pak developed into a working më tepër se plan, një vit më parë është transformuar tashmë a në një plan reality pune, that we have një to realitet work with in our daily për të life. cilin e me të cilin duhet So, punojmë në jetën tonë të without përditshme. any platitude or formal Pa words, I want to thank wholeheartedly fjalë formale apo protokoll, dua të two falenderoj exceptional persons that are me on gjithë my zemër left side. dy persona të jashtëzakonshëm në të Marie majtën and Marta. time, Marie dhe Marta. Marie for Marin having për transformed the words of the Danish transformimin e presidency fjalëve të when it comes to presidencës daneze në vepra enlargement kur by, vjen fjala për zgjerimin, supporting and duke pushing mbështetur forward. e duke And inkurajuar Marta për të ecur for përpara edhe Marta the që accession process është of kampione e Albania procesit të and, antarësimit të Shqipërisë also the whole Western e po kështu Balkans të të gjithë Ballkanit with, Perëndimor fervor and me very strong will zjarr me that, një vullnet të fortë make us all që feel na bën të gjithëve energized and të ndihemi feel really in për debt plot if we energji don't dhe deliver in time. në borxh në qoftë On se the nuk other hand, realizojmë I am, në kohën e duhur. absolutely, Nga ana tjetër, inspired by jam absolutisht i all this, frymëzuar months and, nga të gjithë këta muaj by the strong dhe nga support the enlargement mbështetja process e or the fortë reunification process, që procesi i zgjerimit of Europe apo procesi is, i ribashkimit të Europës po merr. And we are going to do everything Do in our bëjmë hands gjithçka to kemi në dorë go forward për with të the same ecur përpara intensity, me with të the same, njëjtin intensitet, me të njëjtën and, disiplinë with the same hard work dhe me të njëjtën to deliver punë and të to madhe make sure për të that this dhënë common project rezultate that we e are për të building siguruar që ky proces i brick by përbashkët brick që po e together ndërtojmë with, gur pas our guri së partners here in bashku me Brussels partnerët and, tanë këtu në with Bruksel our partners dhe in the me partnerët member states, tanë në shtetet anëtare does not stop. të mos ndalet. So, what to say more? Today Albania Ç'të thuash më shumë? comes Sot out, Shqipëria with this first phase with pride del and, me with, krenari nga kjo even, fazë e parë, bigger sense of e madje responsibility. me një ndjenjë edhe më As të madhe Marta said, përgjegjësie, ashtu we siç tha don't Marta, represent here ne nuk a përfaqësojmë këtu political party parti or just a politike political view. apo vetëm We një represent pikpamje here a whole politike. nation Përfaqësojmë këtu that, një komb të supports tërë as none që mbështet the si askush tjetër European Union and Bashkimin the, Europian European Union dhe accession. antarësimin në More than, Bashkimin Europian. 90% Më shumë of se our sa people. 90% And I'm sure e that the, qytetarëve tanë. Jam very i few sigurt that që are in ata the few shumë percents, pak që janë në këtë përqindje remaining, shumë të vogël që mbetet, they simply did not have a good day Thjesht, when the survey was s'do kenë pasur, being done. s'do ketë qenë ditë e mirë në momentin Because që I është bërë hardly see a single sondazhi, Albanian, sepse vështirë thinking, të mendoj that, the ndonjë EU shqiptar accession is që not mendon se the antarësimi best në BE idea and nuk it's është not, ideja më e mirë the horizon dhe nuk we është have to horizonti aim for the drejt sake së of our cilit children. duhet të synojmë And për hir in, të fëmijëve tanë. Concluding, I want to add Për ta that, përmbyllur, dua të shtoj Both the hard way and the soft way we Se qoftë went through ajo mënyra e fortë e ajo e butë me cilën jemi përballur, na mësuar një gjë shumë të rëndësishme. For granted in Brussels. Kurrë mos merr asnjë gjë të mirëqenë në Bruksel.